Pa kënaqësia, nuk shikon me njëri Berisha. Ndodhe edhe Berisha apo Meta, prandaj. Shiko, edhe të djathtë ka po. Jo vetëm këtë Rezardi, Rezardi ka plotësisht të drejtë. Çka këto janë zgjidhje lokale? Ësakt. Ne duhet të merremi me ujë dhe me depozitat. Velia i thot kemi ujë pish, kemi ujë në thot. Pse po se ta sjellë depozita? Po pihet ujë jo. Po gatuhet me atë ujë, ujë jo. Ësakt. Dhe si dhe bërë, lajsh me atë ujë, lajsh, po... Sulo, e një ta... E reprimtimet në vetë vetën nuk kanë në thelb qytetarin, po janë... Jo, i kanë ata, shiko, programet i kanë ata gjitha dhe për qytetarin, edhe për komunitetet, edhe për rrugët, edhe infrastrukturën, dhe për arsimin e gjitha. Por, zgjedhjet, fatkeqësisht, në Shqipëri bëhen me theks politik. Ti u ndale ke zotë i Rama, është e njëjta kopi-paste që pëndohë. Dhe kryesoria, më falë, që gjyë e fundit, nuk e zgjasë më. Qytetarët tashmë e dinë se kryetarët e bashkive janë vetëm zgjatime të kryetarëve. Nuk ka, ajo që thotë Xhaxhiu është e vërtet, por nuk është e vërtetuar, është shumë e mirë teorikisht, por nuk është e vërtetuar në Shqipëri. Ju mendoni se kryetari i bashkisë së Fierit bën me kokë vet, dhe qytetarët këtë nuk e dinë? Gjithë qytetet janë njësoj. Pse si bën kryeministri? Po bashkisë e menaxhojnë kryetarët e bashkive. Po sipas grantit të pakushtëzuar, dhe të kushtëzuar. Dhe i çon projektet, i thot do bëj qendrën e qytetit. Qofse qendra e qytetit nuk është vizatuar, siç do e Tirana, kthehet buxheti. Dhe shkon atje në dy të natës, e viziton, e kontrollon dhe thot bëhet kështu. Kaq, e kanë kukulla ata. Jo, po thoya këtë. Do të shkosh deri në fund se do të shkoj te. Ja, një minutë, vetëm deri. Gerta pastaj më. Bëj analizë për tipin e fushatës së Ramës dhe mos vendosi në qendër të qytetarit. E njëjta gjë Sulo copy paste ndodhe edhe me të djathtën. Vrire fjalimet e Zotit Berisha nga një foltorek e tjetër, nga një qytet. Ka zbritur ndo njërë kë shqetsimi ati të Burelit ose ati të Pukës? Jo, nuk bërë, po nuk bërë, nuk regulluar shqetsimet pa u regulluar e gjitha. E sakt. Po këshu është, sepse ta thash, nuk ka, qiko, do bëjmë qëndrën e Vlorës për shumë, ose këtë dihon, do fuzë dorë gjë kryetari bashkisë që unë kam edhe të njohur për shkak të arsimimit të përbashkët që kemi bërë, që është djalë shumë i mirë me karirë diplomatike, mund të ndroj aji qëndrën e Vlorës, sheshin e Flamurit, mund të ndroj, kush ka, a i shë vizatuar, është e vullosur, është e mbaruar. Atere, për qarë programe flasim? Mund të thot aji tani që aji bulevardi aty me dy korsi, ajo është editorje do këthejet, si që ka qenë me 4? Së mund të thot aji që Marina Vlora do ndryshoj projekti? Që do bëjmë pallatet të poshtë. Kush e imponon mënyrën se si, le themi, politikanët, lart apo qoftë edhe kandidatët për lokale, duhet të qasen me problemin e qytetarëve? Kur i kundërshti, u zhduk nga qarkullimi.